një moment shprese në një periut të erët. Që nga dje kamion dhe avion me 2.9 milion doza do të shpërndajnë në të gjithë vëndin vaksinën e partë miratuar kundër COVID-19. Punojnë e të kujdesi shëndetsorë si dhe ata që jetojnë dhe punojnë në azile janë të paro që do të marin vaksinën e Pfizer-BioNTech-ut. Entuziasmi mbi fillimin e përpjekjeve për vaksinim vjen ndërsa numri i infeksioneve të reja vazhdon të rritet dhe numri i vdekjeve nga COVID-19 në SBA ka arritur në rreth 300 .000. New Jersey si është një prej shteteve që përjeton një shtim të lartë të rasteve të reja me COVID-19. Pavarësisht lajmeve të mira, dritës në fund të tunelit dhe vaksinës që është një shembull ilustrues i kësaj javët në vazhdim kam frikë se do të jenë shumë të vështira. Ndaj u lutem njerëzve të jenë vigjilent. Ndërsa vaksinimet janë në rrugësi për administrata e ushqimit dhe barnave, po shqyrton dhënin e autorizimit për një tjetër vaksin kundër covid 19 asaj të prodhuar nga kompania Moderna por zyrtarët e shëndetit publik kanë ngritur shqetësimin rreth atyre që do të hezitojnë të, të vaksinohen. Ka shumë njerëz që hezitojnë të vaksinohen për shumë arsye. Besoj se duhet flasim mbi sigurinë, efikasitetin e këtyre vaksinave, rëndësinë e saj për gjithë secilin prej nesh dhe komunitetin global. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres ka paralajmëruar mbi rrezikun që paraqet jashtëkujturi, nacionalizmi i vaksinave që mund të vendosë vendet e varfra në vështirësi për të siguruar vaksina. Ndërsa këto vende ndodhen nën presion për të zhvendosur burimet e tyre financiare për të siguruar vaksina, ky nuk është rreziku i vetëm, thot drejtoresha e Qendrës Ndërkombëtare të Vaksinave të Universitetit Johns Hopkins për Nigerin, Shizoba Wonodi. And so, where is that money going to come from? nga do të vinë këto para. Me sigurit do të këtë zhvendosje të shpenzimeve nga një qështje që lidhet me kujtesin shëndetsor të kënjë tjetër. Dhe nëse mendoni ndoni barën e smundjeve në vëndet në zhvillim, ka shumë njërës që ngrejnë pikpyetje në lidhje me përfitime që do të cilë të zhvendosja e fondeve të këvaksinat për balë përdorimit e atyre parave për programet të tjera të kujtesit shëndetsor. Shifting to, to versus other health programs. Ndërsa në horizont po shfaqen të tjera vaksina që luftojnë COVID-19-en, Autoritetet e kujdesit shëndetësor thonë se ruajtja e vigjilencës është më e rëndësishme se kur. The vaccine gives us great hope. Vaksina na jep shpresë të madhe për vitin 2021, por rritja aktualisht e numrit të infektuarve krijon një pauzë të madhe. Ndaj duhet i përmbajmë e atyre tre regullave, të lajmë duart, të mbajmë maskën dhe të ruajmë distancën fizike. Watch your